Një top sulmues është Astrid Berisha, për ball do e ketë një top portier si Marko Jovanovski. Vjen goditja Jovanovski! Jova Supernovski, çfarë pritje e ti! Super intervenimi portierit të Verizajt, i cili e këthe në pozit të mirë për së risku adrën e ti. Edhe njërë tjetër e shojmë, kupton krahun, pret goditjen dhe